ぬかまま。Më ka marë mali të të puth, në gjoksin tëndë më mbështet të pushoj, ta dëgjoj rahin e zemrës që rreh veç për mua. Osa më ka marë mali të futëm të qafa jote, të nuhas erin e mirë jorgavan që ke vetëm ti që me te. Më ka marë mali me fol gjatë e gjatë me trupat lakurisht të ndjeshur një në në qalqafët e me ndafsht, në atë freski frym me frym të dy. Më ka marë mali të pi veren me gojën të, me hum në atë pyll të lumturit, me shku bashkë në qilin e shtatë, të marrën frymë më thellë, kur më strukë si zovë, e mbulën me puthë. Më ka marrë madhë për përkëdheljen tënë, të flejë afër te, embel, embel, me një nullën që më këndon ti, që marrë embel. Më ka marrë madhë të më shtrëngosh fort, të lastohem prante, kur me bënd të ndjehem fëmi, kur qaj e ti të më duash edhe më shumë, lotin të ma pish në atë kulm të dashurit. Më ka marë madhë të flasësh në vesh për fjalit e magjik, ato që mi thua shpesh, nusja jenë, shpirë, cilë, mërët nesh, jam vetim jodë, me ke poshtu kre, kre. Më ka marë mali për shikimin ten të thellë që me mërmen të putha të sy, që të mbyllën nga i epsh. Më ka marë mali për gjithë shka pëndë, jam thëa në shpirt. Edhe ty të mërë ma, je di, kur më thua, më ka marë ma, shpirë, jeta ashtë kotë patë. Oh, të dishë sa më ka marë ma, a i malë, sa një malë që po më lohë. Shpesh pyes veten në qëta, në që kalendarë të shirë. Sa më ka marë ma, unë e ti, quhemi ma.